Për të folur për situatën e krijuar nga moti, kam në studio ish kreun e emergjensave civile Shemsi Prenci. Përshëndetje Shemsi. Përshëndetje. Mirë se erdhën në studio. Ka informacion që dhe ju keni qenë bllokuar sot nga rreshtet? Po, ishim nisur familjarisht, tre familje për të shkuar në Dibër për të kaluar fundjavën edhe ditët e festës. Por atje ishte një katraur në qaf Muriz, domthonë jam befasuar. Unë mendoja që një rrugë në ndërtim që është detyrimi kompanisë për ta mirëmbajtur funksionalisht 12 muaj, s'kishte asnjë makinë, asnjë mjet, as burr pastruse? Absolutisht, asnjë mjet fare nuk kishte. Atje vetëm kishte dy shërbime policie. Një shërbim policie ishte në hyrje të tunelit në pjesën e Tiranës dhe një shërbim policie ishte tek fundjava ndryshe, të cilët bënin përpjekje për të ndaluar makinat që të mos niseshin lart. Atë këtë shërbimin e dytë e konstatuam në kthim, se kur vajtëm nuk kishte, po edhe shërbimin tek tuneli kur kaluam nuk kishte. Dhe ne pa dalë në qafën e Murizës, ishte e pamundur, kishin ngelur makina, kishte makina Foristrada që kishin përfunduar në kanal, dhe nuk mundet të kaloshe, se ajo një rrugë shumë e ngushtë, një segment prej rreth 10 km nga ura, nga hyrja në pjesën e Murizit derisa del në pjesën e Matit, domthonë është një rrugë fshati. Është më shumë ti përdoret nga kompania ndërtimore, nuk është rrugë që s'plocon asnjë kriter. Ka rrëshitur pjesë-pjesë. Dhe trashësia dëborës në afërsi të qafës Murizit, sepse ne jemi blokuar pa mbajtur në qafën e Murizit, kishte shkuar mbi 30 cm. Kishte makinat blokura, kishte mjaft makina, se ka patur informacion që ka patur edhe familjar me fëmijë. Kishte shumë makina me familje, kishte autobuza, mikrobuza, më fal, nga këto 20 vençit, sepse atje autobuza nuk kalojnë, po 20 vençit, mikrobuzat 20 vençit, mikrobuza 10-11 vençit, kishte makina pambarim makinat vogla dhe kryesisht kishte një blokim total që në hyrjet të tunelit, aty ku ndahet rruga për tunel, se nuk kalohet në për tunel në zonën e Murizës. Dhe çuditërisht ne flitshim në telefon, mua Koçidova, që me telefonoj dhe një qytetar, kishte numrin tim, një Naim Palamani nga Mati, ishte blokuar në një fshat të Dibrës në zonën qafmur të njësisë administrative së Lisht, dhe më tha trashësia dëborës, këtu ka mbritur 60 cm, nuk ka funksionon asë energjia elektrike, nuk funksionon asë i rrugë, nuk ka asë i mjetë për të pasruar rrugën. Për i thash mos o mërzit, thash të njëtë, unë jam në rrugë nacionale, thash në një objekt që i ka kushtuar shqiptarve rrëth 400 milion euro, thash edhe s'është mbaruar asë një kilometr, është hapur funksionale nga shteti, por nuk mi mbat nga shteti. Pastaj u vura në djeni, sepse unë kam lidhjet e mija, që nuk funksionon dhe shumë keq rruga e kombit. Ju keni qenë për vite drejtues i emergjensave civile. Mos duhet marë masat pak më herët nga shërbimi meteorologjik, ushtarak? Sepse kjo është bora e parë dhe... Që është e vërteta, mua nuk më falet që të morë familjen edhe të nisëm për në Dibër në një ditë si e sot mja. Por problemi që ndronë që këtu në Shqipëri, ka vite që shërbimi meteorologjik shqiptar nuk funksionon, ose funksionon i gjeumi, i gjeoshkenca, e më pregadit buletinin informativ se e hedhë në treg gjithdo dit, por autoritetet shqiptare, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Fushës e Përgjësis, si pas ligjit për mbrojtjen civile të Republikës Shqipëris, Agjësia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, e cilë është pjesë përbërse e Ministrisë Mbrojtjes, nuk e jep alertin për opinionin publik. Sepse ne jemi mësuar të dëgjojmë parashikimin e motit nga mediat të ndryshme, të cilat më së shumtit nuk e marrin... Ose alerti është diçka tjetër, pra që pra lemron. Po pra, po nuk e marrin në përmjet i gjeumit, e marrin në përmjet një stacioni privat. Problemi që ndronë që këtu duhet të funksionoj shteti. Pra, Ministria e Mbrojtjes, në përmjet Agjensisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, ose me sakt në përmjet qendrës operacionale e komtare, duhet të shpërndaj buletinin ditor të gjithdo ministri,
të cilat do të marrin masa si pas fushave përgjësis. Ministeria Infrastrukturës duhet të vejnë në dispozicion gjitha kompanijet në gatishmëri, të marrin masa për garantimin e rezervave të skorjes dhe të kripës, për përdorimin e tyre në segmente rrugore që ka trashësi dëbore apo prezencë akulli. Pra jeni mendimin që po të ishin marrë këto masa, pra sot, nuk do të ndodhte sot, sot kjo gjendje. Sot nuk funksionon të pastrimi i dëborës edhe në rrugën kombëtare, në rrugën e Kosovës. Unë kam dieni që edhe gazetarët tuaj kanë ngelur të bllokuar në rrugën e në Kalimash. Gazetari i Syri TV ka ngelur në Kalimash, një nga punonjësit tuaj. Sepse e kam mikë edhe më telefonoi, kështu, i thash unë, koincidencë tash kjo punë, tash ti pas ke shkuar atje, unë këtej dhe nuk funksionon. Por pak rëndësi kanë individet, rëndësi ka fenomeni. Këtu nuk funksionon sistemi, ka rënë sistemi. Është trumbetuar me të madhe se me ndryshimin e ligjit dhe me krijimin e Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile do të funksionojë që nga paralajmërimi i hershëm, siç quhet sistemi i paralajmërimit, sistemi hidrometeorologjik shqiptar duhet të jap njoftimin në kohë reale, madje duhet të jap njoftimin e hershëm për të cilat agjencia, pra i Gjeumi, pjesa hidrometeorologjisë është pjesa e Unionit Botëror, ka teknologjinë më të fundit si shërbim. Problemi është që Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile nuk e marrin këtë buletin për ta shpërndarë për gjithë qytetarët shqiptar, për ta shpërndarë tek prefektët, tek ministrit, tek shërbimet e mbrojtjes civile që janë në nivel bashkia apo nivel prefekture, specifikisht për ministrit, nuk mlidhen. Shiko, si e shpjegoni këtë, zoti shumë, si pa aftësi, si negligjencë? Si rregull, përderisa e marrin njoftimin 5 ditë deri në 10 ditë përpara, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, Ministria e Infrastrukturës, duhet të bëjë një takim me kompanitë që kanë detyrime kontraktore për të përgatitur prodhimin, duhet bëhet një inspektim. Praktika ka qenë që maksimalisht deri me datën 15 nëntor duhet të raportojnë gjithë kompanitë që kanë përfituar tendra për mirëmbajtjen e rrugëve, sidomos në zonat me problematika për dimri. Si mendoni, ka dështuar kjo? Po ka dështuar sepse në mënyrë kategorike tani këto janë bërë gjithë oficiar. Edhe masi marrin tendrat, ato nuk kanë kapacitetet në teren. Pra e kuptoni që të mos ketë kapacitetet mjaftueshme në rrugën e Kombit për të pastruar 10 cm të borë, ndërkohë që praktika e Kosovës dhe e Maqedonisë dhe Malizia është për të marrë shembol. Ato e në shtete me të vogla së sane, por kur nuk ju blokon rrugët nga dëbora. Ndërsa në Shqipëri blokohet aksi kryesor kombëtar, rruga e Kosovës. Rruga, ose po morim e lem rrugën e Kosovës, rruga e Arbrit. Rruga e Arbrit është në proces. Pra, presupozohet që kompania është në ndërtim e sipër, në punim e sipër. Duhet i ketë të gjitha fadromat aty, borë pasurse duhet i ketë aty. Duhet i ketë prezencë gjithë kapacitetet njerëzore dhe teknike për të përballuar çdo fatkeqësi që ndodh, çdo rrezik që ndodh, çdo përkeqësim të motit që ndodh. Para dy javësh kishim dy situata të rënda po në rrugën e Arbrit. Kam qenë prezencë vet, po shkonim në një vaki në Dibër dhe në një segment rrëshiti komplet rruga. Një segment tjetër u bloku nga rënja e gurve. Pra çka do të thotë që edhe projekti që po zvaritet plot 11 vite dhe tashmë është shtyr. Është shtyr afati i hapjes së tunelit Murrizës për shkak të segmentit eroziv, por nuk e ka penguar askush kompaninë që në segmentet që nuk ka probleme erozioni, pse nuk është mbaruar rruga me gjithë tregusit, me gjithë standardet. Por u morën gjithë makineritë, u përqendruan për të hap tunelin e Llogaras në dispozicion. Okej, është zonë turistike, ka flukse turistësh, por unë mendoj që më shumë i përkushtohet vëmendje për të hapur tunele në shërbim të oligarkëve të cilët kanë komplekse turistike, vila e tjerë e tjerë. Ndërsa për popullin e Dibrës, për popullin e shqiptarëve të Maqedonisë që do të qarkullojnë nesër nëpërmjet rrugës Arbrit, sot konkretisht kishte me 10 makina me targa maqedonse që ishin shqiptarë të Maqedonisë dhe ishin të bllokuar. Unë kam video të plota këtu, edhe fotografi që kam kapur dhe targat Maqedonisë. Kjo është shembulli më i keq. Për të shkuar në Mavrov, në një nga zonat më malore të Maqedonisë veriut, pikë turistike, që është edhe zonë turistike që e njohin për Smiri dhe shqiptarët, edhe shqiptarët e Maqedonisë, domthonë nuk e gjen rrugën bllokuar. Në segmentin në Shqipëri, në një segment krejt të vogël, prej 8 kilometra që është rrugë
jashtë çdo standardi për të lejuar për të qarkulluar, por e ka hapur me reklam kryeministri i Shqipërisë. Dhe unë habitem si ka mundësi që mirë kryeministri, që është i zënë me problemet e tjera madhore të shtetit. Po janë ministrit për kapës. Si ka mundësi që Ministria e Infrastrukturës, ne jemi mësuar ta shikojmë ministren Balluku me 10 herë duke shkuar të bëjë reklama në për tunelin e Llogaras. Po si nuk është përfaqësuesja politike e Partisë Socialiste për qarkun e Dibrës. Dhe në mënyrë kategorike nuk ka dhënë detyra për të mbajtur hapur rruga e Arbrit. Është një ndër qarqet më problematik në Shqipëri, që nuk është rregulluar asnjë rrugë në kaq vite, që të thamë, jam mbi 11 komuna që s'kan asnjë pllam asfalt, dhe presin si dritën e sirit, presin rrugën e Arbrit, po dhe nuk po e gëzojnë këtë rrugën e Arbrit. Madje po flitej sot atje ku ishin bllokuar, që me 10 vet kanë humbur jetën. Ka 3 vite që është hapë ky segment i rrugës, që është hapur për të kaluar, madje në mbi 16 segmente nga tuneli i Murrizës deri tek ura e Vashës, rruga ka rrëshitur, ka plasaritur, ka ikur, është ka psuar ulje me nga 30 deri në 50 cm, gjë të cilat janë transmetuar edhe nëpërmjet kanaleve televizive rrëshitja rrugës Arbrit. Por nuk shqetëson askënd. Unë ju thatë që edhe kishte edhe shkëputje të energjisë elektrike. Po kjo bëhet për vite me radhë. Aktualisht mendoj se kjo është dëbora e parë. Dhe për një herë ndodhin këto probleme. Çfarë duhet bër? Pse nuk është bërë në gjithë vitin? Unë kam lindur dhe jam me origjinë nga një fshat në Dibër, që është buz lumit Drinizi, Murr. Murri është rreth 250 metra në nivelin e qytetit Peshkopis, në pikpamje të lartësisë gjeografike. Po kur s'ka energji elektrike në Murr dhe në disa fshatat Murrit, që konsiderohen fshatra më malor se qendra e fshatit, nëse lisht lartësia është mbi 1000 metra mbi nivelin e detit. Pra nuk ka, në Lur nuk ka, në Kalat Dotës nuk ka energji elektrike, në Slov nuk ka. Por energji elektrike kam informacion që nuk ka në Tropoj, në disa fshatra Tropojës, nuk ka në disa fshatra të Kuksit. Në zonën e Kalisit, në zonën e Buzmadhës, në zonën e fshatit Fshat, në zonën e Shishtavecit, nuk ka energji elektrike. Normalisht, kryetarët e bashkive dhe prefektët e të mendojnë që kjo ndodhë me dëborën e parë qëra. Pikërisht, unë e thash që ka qenë tradit, po jo tradit, është regull, hartimi i planeve të menaxhimit të fatkeqësive të natyres për periudën vjesh dimër, në të cilën në datën 15 nëntor, duhet çdo institucion të raportoj kapacitetet intelektuale, kapacitetet njërzore dhe kapacitetet teknike që do të merren me menaxhimin e kujt, kush, çfarë. Pra, duke i raportuar çfarë kapacitetesh ka bashkia, çfarë kapacitetesh ka prefektura dhe çfarë kapacitetesh kërkohen nga qendra, nga Ministria e Mbrojtjes dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile. Ne së pari nuk na ka funksionuar paralajmërimi i hershëm, që e ka detyrë përgatitjen e buletinit javor dhe ditor nga i Gjeoshkenca, ose ndryshe Instituti i Gjeoshkencës, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, dhe këtë buletin duhet të kalohet Ministrisë Mbrojtjes, Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile. Pra nuk është lajmëruar, por Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile ka bërë dhe një problem tjetër, shumë skandaloz, sepse jo vetëm nuk e ka transmetuar tek opinioni publik, por nuk ka koordinuar këtë problematik se çfarë pritet të ndodhte, në cilat zona, ku do kishte problematika. Dhe fakti që sot në segmentet më problematike që janë hotspote me risk të lartë në rastet e fatkeqësive të natyrës, sidomos për periudhën vjesh dimër, siç janë Shqipëria ka në akset kryesore rrugore të rrugëve nacionale të Shqipërisë, ka 29 qafa me rrezik shmëri të lartë përsa i përket dëborës. Duke fillu që nga qafë Botën në jug të Shqipërisë, e deri në qafën e Bordolecit në Vërmosh. Me qafë Morine, me qafë Thane, me qafë Priske, me gjitha problematika, qafë Llogara, edhe në jug të Shqipërisë, pra ndodhin bllokime dëbore. Nuk kemi asnjë njoftim. Por nuk është parë këto ditë, sepse unë shëtisë Shqipërinë dhe për shkak të detyres dhe punës që kryej, nuk ka asnjë pik të grumullimit të skorjeve dhe të krypës nga kompanitë që kanë fituar tendrin për mirëmbajtjen e rrugëve,
Madje ne kemi rrugët mes Tiranës, kemi rrugën e Durrësit. Për shkuar në Durrës është mbushur me skorje në Karanxhatën kryesore dhe rrezikohen shoferat rrëshqasin sin rula, sepse asnjë kompani, as në Verdhë, as në Dimër, as nuk i pastrojnë dhe as nuk i lajnë rrugët të cilat janë mbushur me inertet e kamioneve të cilat gëlojnë 24 orë në 24 duke transportuar beton, duke e derdhur mes rrugëve të Tiranës. E njëjta situatë është me rrëshqitjen e gurve, të erozioneve që ndodhin në rrugë. Të kalosh në rrugën e Vërmoshit është të zgjedhësh vetvrasjen. Është e tmerrshme. Ka rrëshqitje gurësh për ditë. Askush nuk punon. Pra situata e mirëmbajtjes së rrugëve, edhe në pikpamje të fenomenit erozivit që rrëshqasin gur dhe aluvionet ndryshme, edhe në pikpamje të vërshimit të prejnve dhe lumenve malor, po edhe në pikpamje të pregaditjes me tekniken dhe kapacitetet njërzore për të parandaluar blokimin nga dëbora, është një skandal. Unë sot jam të meruar që një kompani që është në proces ndërtimi, është në proces kryrjet punës, asë në segmentin e zonës Dibrës, se u komunikova me njerëz, për të gjetur mundësim për të kaluar dhe e pashtë pa mundur, dhe thashtë mos rezikoj. Si mund mos ketë asë një borë pasruse, si mund mos ketë asë një fadrom, si mund mos ketë asë një traktor, asë një buldozer, sepse në përputhje me rezik shmërin dhe me fenomenin që ndodhë, sepse borë pasruse ja mund të pasruje të borën, për në rësë kemi rëshqitje të shpatit të malit dhe të aluvioneve që mund vinë nga përrejnë e lumen, pa tjetë du tjetë fadroma, du tjetë traktori, du tjetë buldozeri. Po kompania nuk i kishte. Pra, me keqardje, fillimisht nuk ishte dhe shërbimet policis, po shërbimet e policis pas orës 12 erdhen dhe lajmruan që këtu është rrezik, nuk do kaloni ma. Gjeni mundësit për të kthyer. Pra do të gjenim një vend, hapur se ajo është një rrug, jure nuk ju ka ndodhë të kaloni, po një segment, po themi pak në Bizal Bastar, një 2 km, dhe man është një skandalitet, derit sa të dalish në pjesën e Klosit, ati është një segment një besoj 11 km, rrugë që është ish rrugë ekzistuese e kooperativeve bujqësore. Dhe atje vetëm është shtruar një shtres 4 cm asfalt, a e cila mësë shumë të ka rrëshqitur, ka ikur, dhe është burim aksidenti në kohë vere, në kohë dimri është e pa mundur të ndrohen makinat, është vetëm të rrezikosh. Por, mos prezenca e kompanisë, e cila ka detyrim kontraktuar, jo vetëm hapjen e rrugës, për të cilën ka probleme tuneli. Është e mirë kupton opinioni publik, rrëshqitjet në tunele, tjera tjera, këtë segment të tunelit. Por segmentet tjera du të funksionojnë. Segmentet tjera du të kenë nga dejat mbrojtse. Segmentet tjera du të kenë sinjalistik horizontale dhe vertikale. Segmentet tjera du të kenë punimet cilësore. Segmentet tjera du të kenë shërbimit e policisë. Segmentet tjera du të kenë të gjitha mjetet e pastrimit të borës, të spërkatjes me kryp, në rast takulli ose rënje dëbore, du të kenë fadroma dhe buldozeret për të pastruar gurët të tjerë. Të urojmë që të ndodhi në të ardhme. Po, shiko, nëse do më lejësh një fjalit fundit, do të them për opinionin publik në përmjet të televizionit tuaj. Unë kam ndjekur, si gjithë shqiptar, samitin që qeveria shqiptare e bëri për publicita, samitin e diasporës. Me keqardhje nuk pash asnjë nga diaspora. Me preashtim të 130 vetëve që ishin me list pjesa tjetër që administrata publike. Ata të cilët duhet përgjigjeshin për këtë fenomen. Për gjendjen e sot. Për këtë fenomen. Asnjëri nga diaspora nuk mori fjallën. Të gjithë ato që folën ishin ministra ose kryeministra, president ose ish president, ish ministra apo ministra, të trojeve etnike, të shqiptarve nga Lugina e Preshevës, nga Kosova, nga Malizi, nga Macedonia, nga Shqipëria, por askush nuk foli nga diaspora. Asnjë nga ato mjekët dhe ato shkencëtarët që ndihmuan popullin shqiptar kur ishte Covid. Pra, ne bëjmë fushat propagandistike për samitin e diasporës, ndërkohë që askujt prej atyre nuk ja japim fjalën, ndërkohë që për ata nuk bëjmë përpjekjet minimale për të siguruar të drejtën e votës për të kontribuar me votë për nënën Shqipëri. Pastaj ne kërkojmë që kjo administrat që shkon për fasad në samitet e qeverisë, që du t'ishte në mbledhje, në takime pune me gjithë të kompani për t'u përgaditur, për t'u përballur me fenomenet e natyrës në fatkeqësit vjesht Dimër 2023-2024. Dhe ndaj ne nuk du t'lutemi
që do të përmirësohet. Ne duhet të këmbullim për të marë përgjegjësi të funksionit të detyrës të çdo punonjësi që duhet i dalë për Zot asaj karrike ku është ulur ose atij fronti ku ai duhet kontribuojë për të funksionuar Shqipëria. Po jo të jemi të bllokuar. Nuk është problemi i Shemsit apo i X-it apo i Y-lonit. Sot kishte fëmijë të vegjël. Në rrugën e kombit ju mund t'i keni ndjek drejt për drejtë nëpërmjet televizionit se si ka mundësi të bllokosh në rrugën e kombit në Kalimash. Po, e dini çfarë ka ndodhur në zonën e Thethit? Janë bllokuar komplet, nuk kanë ku dalin njerëzit. Kanë mbetur të bllokuar në zonën e Thethit. Edhe në zonën e Vërmoshit. Kjo është alarmi. Sot nuk del as ministri i transportit, as drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, dhe as ministri i Mbrojtjes nuk flasin. Tani këto dalin e flasin mas 3 ditësh. E qartë. Zoti Shemsit, falenderoj që ishit me ne në studio. Të nderuar teleshikues, ishim me ish-kreun e emergjencave, zotin